Përshëndetje, përshëndetje në këtu prapë me Darin, fali veç pak se për nalin zemin. Kusho ka njëtë beshtu, u i dhe palidhje. Ku jemi met? O pala, ku jemi met? Qërë të kjo dera? A jem shtu po? Yes, që të nga ka këthy herën e fundit gjem. E du një sen, për juve një far falenderimi që du me bo që nuk pëdi që shme përshkru, nuk pëdi që shme përshkru, a ka mdoket, no, në ras për mdoket, për gjem 1300 vjetë më kam këshyri dje life. Breaking my record. I kom pas disa mi shikime në YouTube. Kom pas 1300 like, kam dohë këtë 0 dislike, a që kem thyrë rekordin. Nuk ti. Nëse vazhdojnë që shtu Dardi, ka mërë të mërësi. Treja më sarroni se dhe të premë të në kem. Dhe më thë, jo, që shtu në fakt e kemi edhe, dhe më thonë lojën e rejë që duhe më apri djemë se është shumë ekstreme fort. Asë një herë se këmë lujtë veshë për me lujtë me juve. Gjo që kemi mujtë krejtë me morë. Plus nese kemi me hi live stream mas orës 2 mdoket. Në orën 2 edhe anena pëse që kemi hi live stream. Djemë, nese. Po këthemi të loja. O, zë që farë kri. Djemë arë këtymë edhe njerë pasë nësaj që thame. Djemë që këmë mision duhet me kohë njëndër me misionit. Ma të zëshme gjo që... Pfff, nuk e di as vetë. Shumë ish mision... Nuk e di, mision ma të zërshëm, nuk e di, a keni pas mundësi ju me lujt në herë. Misioni që... Ka dole, ka dole, ku e ka të me shku me thuj brinat atë e. Dise ku ti thejsh brinat mu nuk dalin mo, ku dalin, dalin të këshia. A, dhe shtu që. Qërë ka e kemë edhe rrugën që nga kalzon vetë, tash kalzon një ajmë ka e krysi kur krejt gamer atjer. Apo Dardi o ka e krymë pak ma ndryshe. Bravo, bravo, këshu më ish me dalë kejt anena me shku. Oh, nice. Okay, bro. Nooo, bravo bro, këtë edhe pak, bravo. Bravo. Jepa, bravo, bravissimo, i të rëbejnë e solemi italiana, cosa mi ka të mi fare? Ha, dhe të qëjmë shto. Dip. Qa kemi prish? A e lëshume? Po, qa të prishëm diqka? A kemi prish në i sen? Diqka o dosh në prish mëre? A to e lëshume rrimina? Ej. Nooo! No, no, please, please, please. Okej, nice. Shë ku erdhëm e. Veqyre ku erdhëm, veqyre ku erdhëm, jitë mosha. Jem bloku, jem bloku, jem bloku, jem bloku. No, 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 no. Ha, ha, kuku, mama, mësë këse poshtë, please, please. Ma, kuku, deka. Mama, mësë më bëj, mësë më bëj këte. Sepse nuk banë moja. Of, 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 of. Okej, që tu që djemë, nuk du një rajt një sen. Mere. Mere. Ej. Qa kemi botash? Qështë me këty? Oh. Qko qaj madhi? What? Mira kjetën e. O ka jetës, o ka jetës! Mos ma thuj që si ka shkon! Po bloku krejtë kam duket. Please don't. Mos. Mos. Mos shko. Bolle kemi shprej dëshirat. Shko në ditit më të mira. Atë kësej ma të rëzikaj. A jem fu. O kuku. Oh, thank you. Kuku, para me nëmës të këshim kryshto. Hajde, ep, ep. Pa e, a je normal ata njerë se ka maru këtë luj. Përmënim, temin definitivisht nuk janë normal. Deep, okej, take it again. E jo, jo që forte, ajde. U kapsh të që. No, pse? Jo. Okej, ajde shkujem. Ej bre! Kape, kape, kuku, sa probleme kemë sash. No. Bravo. Asë që tu zdo me, asë që tu zdo me yp! Bravo. Okej, të mujim shto se kem. Maaa, po që e ka bën, o, dangal. O, kompir. Hyp mëre. Kuku. Kuku, kupi shpirtin, kupi. Se kjo, jo edini, që shkëcen kjo, kjo këcen, hish farë qiri. Ma, ho, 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 ho. Kuku, po mëne i ka njerë. O, veç që jemi në live, që t'kisha kalzu. Bravo.
Mos. Bra. Himme det nå når jeg er med. Nei du, hvis det er meg snart. Mer bra. Kappe, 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 kappe. Kappe, hopp. Kjør det er snakke en gul. Please, kappe! Tre se gå ut støt. Koko, da nå mi hongo nere vet. Kjør du må hypte ikke tjetra? Åh, med det. Trollan! Her spyrt! Që të se kamë në shmip! Mere, papa, mere njese. Jo, së përnë më gullë ta, së përnë më gullë. Asë nuk o kapën me mërë atjem! Nuk e di që a ka kjo luj. E, që ta është ti? Hajde me bismila. Një shkrymaj nervat. O, pasha sotë të shkrymaj nervat. Hajde. Yes! Kuku! Yep! Jepi! Kryme! Qo bu tash? Qerej, e si qakim bo, qerej, e kem qenj djena? E kryme aktin. Aktin njerëzor, s'njerëzor, qa me bo qështu kur e kem një metaforë, ma da fake mu se basi me gjujt me dorë, qyre që shepo, para këta në timi leti horë, ej! Qukum ka këthuja pet, djel musha? What the fuck is going on? I don't even know. Pse? Qa ndodhi? Shiku me ka këthyr. A është kjo normal? A që këti mojnë qilësat ku i kilon herë e fundit? I'm dead. Ej. Ej, ej. What? Më ka këty të shpia jeme? Më ka këty të shpia jeme? Së mujë kështë tire. Op. Tip. E këpër që marrë rrugën. E këpër që marrë rrugën! Që kjo. Okej. All I need. All I need, bro. All I need is just open this door. No! Duhet në... Terë kiri thonë mësë me duhet. Ama unë terë nuk e duhet që e loket i vinuarë në zonë. Hajde zamër, hajde, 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 hajde. Op, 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 bravo, në zanëm. Shërë. Qa është ta më knoqe, veç që kënë të thonë mëse dujta për tërë. Okej, tash është drita, pike e ditës, qërë hello name bori ku është ati isha, dhe në këtë në posta është jenë të vazhdo shumë shpejt, pulla dojmë ka posta është ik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 
Ikë visti ikim sina. Oh, me detë, me detë. Oh, me detë, me detë. O arsimi gjallë. Ah, bravo. Ma, si që ka jetë si kur pullat. E, të mërë ma shbejt pak me të qara vashoni dresit. A i kem njështë të shilëca dikon? Po, që mi shilëca, që mi shilëca, që mi shilëca, lëk. Që, nuk e merë, Okej, okay, ajdet. Qa kem shtu, okej, të përshkët ishke shtu. Oh, me dat, mu qam ka gjët. Okej, okay, kështi me mëzën mua? Never. This is... Qo është kjo? Hape? Hape, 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 hape! Ku jem shashti? A, kjo është e notës. Du të martu kër është notën, djemë se pëpturi vësë lujtë notën! Tash kemi me dek. Tash na kemi me dek. Hajde tash në qesin e nga zetë. Opa. Qa kemi shtu? I përre që ashtu të e gjomin. Mo më së shko... Hajde shtu që... A, pe i mrenë qëtë është. Pe i mrenë qëtë. A, i që po komë zhjitë. Op, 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 op. Deka, në është të në patë. Që që shpërështin mrenë? Ikë se du të me hi mrenë.
Për me Imrana në të kë... O, për që ku po delë të në ku, në që kam në në ratë. Ikë bre pur posh, zote se ma kitesh. Vesh të mnjë, ikë, va. Ikë, bani hu, pop. Krej që ka që shpejt është këtë marë mrapa! Oh my god, oh my god, brothers and sisters. Unë e di që ka du të me bojsh të ashti. E gjuj ta qilëcin. Mose për shta s'kom jetë zë... Që kino ka do është, okej. Që të ndojmë shtu? Oh, që ta përshri doren? Shuj, du të me lënë muftu of këto. Okej. Ta ashti, du të me shku pësht. And when we go pësht, ta ne kemi mërë diska tjetër. Ho, që ku i kemi hi, ruj, që më rrugen! Ej! Ashtu, që ku jem hi, e që ke pull tu? Që është ke pull? Tuk, së pregatis, ku jem hi? Ok, që që shpëtës në dritat? O, që farë veni, që farë pomi, lo, që pa shalohen shumë bukra. Po nejse, ade, ike. Bezi. E hekim, ok, e kopim! Në qojmë? E kapim, e qerim, e cim, o, që të kamerat e këtina. Po neve nga duhet ashti me shku shumë. Shet. Neve nga duhet me shku të ashti me gjithë, është një farë, si së pëdia zë që shmi të tonë. Pra. Në mëllkaj, o ditë më ty. Bra. Bra, hini mrena! Po ku hini mrena! Nëjse, që të qilësi një, qilësi 2, qilësi 3. Okej, hadë mytëm. Hadim se du të me mytë kë? Uuuu, e kom një ide! Besëm një, që s'po kom qef mi hargjitu në... Kret ide... Oh, bravo. S'po kom qef mi hargjitu, po menej, kret ato që kanë me ndodhë këtë epizota se ekstrema të pëlqilu, ja? Okej, hajde brother, hajde njekom. Mos duhet me qito me ngrej ato mëre. Që atë magnetin që e hupëm, që është të nëzetë, nëzë dhëtë me qëto me ngrej. E malkaj, o ditë me te. Ka dole. Shpej të kam zanë bre? Zdhëtë, hajde. E ku e kem gjujtë dhe magnetin? Ka pa magnetin shqyqen. A më qaj e dirë? Djem, dhut me bodi qka. Dhut me shku taj veni. A, okej, më të që kjo veni. Ku është taj frizi. Edhe ku është taj frizi, dhut me kap edhe... Atë kartelin dhut me... A më nejse, nuk po bëjka dhut me ura që atë drapni nuk kam doget. Shumë probleme kembe. Wow, ku po delë bre burka shpejt? Ku është? Unë e di që mena dhut me hi. A mo që atë drop një ku e kemë lënë tash. Jashtë të po kjo. Okej, që të qeqë ako... Të kufet... Hini mrena, okej, a hini mrena, o knoqe që hini mrena. Po shalojna o knoqe. Slavi. Okej, hep shtu, hep. Që të qe, anë vinë me hi. Lishtë të menoj pak djemë se... Po pritemi lëllë trunin. Nëse duhet me rrëllë ka pak, ta di ku e gjojtëm qatë senën. Auf tuf, ka që shë punë e sojnë? Qe? Ta lovesh një rabën me kopë? Ma po vjen shumë keshë, Ta kom dzejdëre, na. Këto duhet me shti far kufe, sigur për me ftohë, se qështu mdo këtë okonë edhe në ato të paren. Qështu... A thua në atërët? Eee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 e
që, bo me këto. Qëli jësë qëli. Okej, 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 okej.
A shkrim shtu pusht pak. Hajde zemë shko pusht, bravo. Hapu. Oh! Heke. Jo, jo. Qa duhet për këto? Kartela! Ku me gjithë në tashat kartele? Qa kështu heke? Qa kështu? Bra, bra, s'na vinë është na kemo. Heke? Ku jem? Ku e ka kuzhinë në këtë tipi? Ku e ka kuzhinë në zëtë? Nuk e di është që kjo. Këtë mu ka pështjeli, këtë mu ka pështjeli. Ku me gjithë në atë kartele tashti? Shumë problematik. Shumë problematik i kemë së ashti. Ose ej, që ho është kjo? O! E kemë qilëcin! E kemë qilëcin! Se pa më dzanë! E kemë qilëcin, shkojme morim qilëcin! La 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 la! E, cilësht, që kjoj? Let's go! Hej, kojshi! Vo, vo, jo moj, kojshi! Kape? Qësh? Hëp! Hëp për zemër! Hëp! I qelë për të putashka! Wow, that was amazing, bro. You can never, never, you... I mean, you're never gonna take me. You're never gonna take me. Okay, take it. Take it, bro. That's nice. Hey, ja kam shen. S'ki me m'pomo. Bye-bye. Hajde, let's go, daddy. Yes! Gjema! I don't wanna continue anymore. Që të du me përfundu që të vidjarë sy arë se jem shumë i lodhë se kem bo shumë live stream. Kem bo asine, kem bo kësine. Edhe pak e kom qitë do pite sot i kom një mumo me që të pite me mesh. Shumë dole mira. Më sarë një me bo shumë lajka të ke video. Ta shtë i keni mi bo 819 lajka. Edhe me bo support për darin mi bo një... Së të thëmë ku zhveç, po me vazhdu shumë e lajka. Kështu që... Peace out, dhe shqimi me epizodat tjera. Më sërën se dhe sot kemi me pozë, dhe me thonë live stream për orës 2 besaj. Ju dua shumë, tuk tuk.